Lumsulo. Thellimi i krizës ekonomike në Shqipëri është shoqëruar me një numër pasojash, ndër të cilat edhe paksimi mundësive të punësimit në qytetet e vogla. Por në qytetin e Përmetit, një grup grash ruajnë traditën e përpunimit frutave, duke ofruar edhe mundësi punësimi. Korrespondenti Raymond Kola vizitoi dy nga njësitë e përgatitjes së glikove, një ëmbëlsirë mjaft e njohur e kuzhinës së jugut të Shqipërisë. Në qytetet e vogla në jug të Shqipërisë, fushata e zgjedhjeve vendore po vazhdon me intensitet të lartë, por shumë pak politika po u ofrohet zgjidhjeve, sidomos të problemeve të mëdha që ka sjell kriza ekonomike. Një nga sfidat më të mëdha është papunësia e vajzave dhe e grave pas mbylljes së shumë bizneseve të vogla dhe të mesme. Por nëpërmjet një grup grash prej vitesh i përtrin një traditë atë të përpunimit të frutave për gliko, një ëmbëlsirë që shërbehet në mikpritjen shqiptare. Marianthi Çaçuli thot se në njësinë e tyre të vogël përgatiten të gjitha llojet e glikove. Duke filluar portokallja hape sezoni me likon e portokalles, fillon fiku, fiku i egër, fik shëngjinës, fillojnë reçeli qershis, liko e arrës, shalqinit, kajsi, domate, qershi e bardh. Marianthi veçon më tej glikon e fikut e egër dhe flet për përgatitjen e tij. Likon e fikut e egërt e pregatitim, ke marrë frutin, e qërojmë na mbeturina, pasta i presim këtë majën, e qpojmë, i japim valë, pasta e ftojmë mire-mirë, pasta e pregatisim shurupin. Marianthi thot se glikot shiten në të gjithë Shqipërinë, por edhe jashtë vendit. Njësia e vogël shërben gjithashtu në mënyrë sezonale për punësimin e grave. Ndërsa Eftali Qerimi dhe Odeta Nasi janë dy gra që bashkëpunojnë prej vitesh me njëra tjetrën, pasi kanë përfunduar edhe studimet si teknologe. Eftalia thot se janë prodhime të traditës që tërhiqen nga shumë zona të Shqipërisë, por edhe jashtë vendit. Të gjitha prodhimet janë bio, thot Eftalia, dhe ndaj edhe pëlqehen. Sepse kjo është një prodhim tradicional, do me në të gjitha prodhimet që prodhohen te Gliko janë prodhime bio. Për shumë fiku egër, është fiku që rritet në për shkëmbe, në për anës lumenjve, anës përrenjve, gjithashtu arra, gjithashtu kumbulla, do me thënë janë të gjitha të pas përkatura, janë të gjitha bio. Ajo thot se mjeshtrie përgatitjes e këtyre prodhimeve është e trashguar dhe do të transmetohet edhe të rinjve. Eftalia kërkon ndër kaq më shumë mbështetje nga programet, sidomos si do të sillni një investim për të shtuar kapacitetin kësaj punishteje të vogël. Ndërsa Irma Tako e organizatës Pro Përmet që mbështetet nga organizata Qezvi, thot se glikote Përmetit janë mjaft të njohura brenda dhe jashtë vendit dhe së fundi kanë marrë dhe vlerësime ndërkombëtare. Përpunohen sipas traditës së vjetër, trashëguar nga stërgjyshërit tan. Dhe së fundmi glikoja ka fituar edhe statusin prestigious low food. Promovimi dhe i territorit po i ndihmon këto prodhime sepse duke promovuar bukuritë natyrore, bukuritë historike, kulturore, arkeologjike, çojnë që gjithmonë sa më shumë njerëz, lloje të ndryshëm turistësh, të njohin dhe këto produkte të mrekullueshme kaq të veçanta. Irma thot se mbështetja e prodhimeve artizanale është një mundësi e mirë ekonomike për këto zona që synojnë të zhvillojnë turizmin familjar dhe natyror. Përmeti njihet si një nga zonat me pasuri të veçanta kulturore dhe natyrore në Shqipëri dhe për mikpritjen e banorëve. Kohëve të fundit qyteti i vogël cilësohet si zemra e zhvillimit të turizmit kulturor dhe natyror në jug të Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës nga